Kreu i prokurorisë posaçme Arben Kraja ka paralajmëruar zhvillime sa i takon dosjeve të bujshme. SPA ka në dorë shumë çështje sensitive, por deri më tani asnjë nuk ka shkuar pas sekurave. Megjithatë, Arben Kraja ka thënë se hetimet janë drejt fundit. I pyetur drejt për drejt nga gazetarët se kur do të kemi pas sekurave peshq të mëdhenj, kreu i SPA tha se do të ketë rezultate shumë shpejt. Prokurorët e SPA punojnë përdit. Edhe sot kishim një njoftim për dërgimin në gjykim për një çështje të rëndësishme, për shkelje me pronat publike. Ka shumë dosje që janë drejt përfundimit. Ato kanë problematikat e veta dhe janë drejt përfundimit, tha Kraja. Nga ana tjetër, ai është ndalur edhe tek zërat se gjyqtarët e GKKO po kërcënohen. Ambasadori amerikan e Yuri Kim ka kryer disa vizita në SPAK dhe ka dyshime se po ushtrohet presion nga politika. Vet Kraja e ka pranuar një gjë të tillë, duke thënë se presioni ndaj tyre është i vazhdueshëm. Prokurorët dhe gjyqtarët e SPAK po trajtojnë çështje shumë të vështira dhe në këtë kuadër ka patur edhe kërcënime e presione. Shumica e prokurorëve dhe gjyqtarëve kanë mbrojtje nga policia. Nuk është detyrë SPAK të bëjë verifikime të tilla, tha Kraja para gazetarve. Mbetet të shihet nëse vërtet do të kemi rezultate nga SPAK, apo Kraja do ecë në gjurmët e Adriatik Lallës, edhe ky i fundit, sa herë dilte në media, shprehej se shumë shpejt do të ketë zhvillime dhe kur nuk u arrestua një zyrtar i lartë. Sy tani janë tek SPAK, por Kraja ende nuk po shkrep. Mbetet të shihet se çfarë do të sjellë dimri. Pas Klodian Zotos, grupit të famshëm të landfilleve, edhe karteli mafios Sinaloa i El Chapos ka hedhur në gjyq pamfletin nëpërmjet mafiozit besnik Veçor Lulaj, skeduar nga drejtoria e parandalim pastrimit të parave, nga tatimet dhe policia e antikrimit e antitrafikut, si lavatriçe dhe ortaki luftar e Fatos Hysa dhe i krye trafikantit nga Vlora, Gramoz Murataj. Besnik Lulaj, bashkëpronar biznesesh, pallateshe e kazinoje me antarët e kartelit meksikan Sinaloa, akuzon redaksin pamfleti se ka shpifur që ai është i lidhur në primtaria aktive trafiku e ekonomiko-financiare, pastrimi parash me luftar Hysajn e kartelit Sinaloa. Lidhjet e besnik Lulajt, të gruas Mirela e dy djemve të tij Rudi e Geri Lulaj, me antarët e kartelit meksikan Sinaloa dhe me krye trafikantin ndërkombëtar Gramoz Murataj, i vërtetojnë dokumentet tatimore e kontratat notariale që kanë bashk. Disa prej këtyre dokumenteve zyrtare, pamfleti ka publikuar dhe ka shumë të tjera më specifike, deri në evazion fiskal miliona euro me biznese pa bilance tatimore, të lidhur edhe me kryepolic, prokuror ore ministra të PS-s, ndërsa aktivitetin e trafiqeve dhe pastrimit të parave të luftar Hysajt e tre vëllezërve të tij me kartelin mafioz meksikan El Chapo i vërtetojnë agjencitë hetimore të Meksikës e Spanjës, të cilat i kanë publikuar raportet në gazetën meksikane El Universal dhe në 5 gazeta spanjolle. Edhe gazeta amerikane Washington Examiner më 22 shtator 2022 në analizën e gazetarit Tom Rogan ka denoncuar depërtimin e këtij karteli në Shqipëri nëpërmjet biznesmenit besnik Lulaj, i cili e ka çuar mafiozin luftar Hysa deri në takim konfidencial me kryeministrin Edi Rama për të marrë leje ndërtimi, toka për resorte e licenca për kazino. Beso Lulaj, përfaqësuesi i kartelit Sinaloa në Shqipëri, ka filluar betejën kundër pamfletit duke me gjyqje që të hesht, përsa ne do të vazhdojmë të publikojmë prova të tjera. Nuk është çudi e rastësi që gjyqje kundër pamfletit kanë hapur paralelisht si grupi i famshëm i landfilleve me drejtues trafikantët Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, ashtu edhe antari i grupit El Chapo, besnik Veçor Lulaj, të cilët janë të lidhur ngushtë me kryeministrin Edi Rama. Kaq për sot. Muhamet Rumbullaku vjen të mbajë të mbyllur gojën për vdekjen e Lear Kurtit, edhe pse një 32 vjeçar nuk jeton më. Ata që duhet mbajnë përgjegjësi, heshtin. Deri më tani është shumë e qartë se Lear Kurti vdiq për shkak të neglizhencës së policisë, por kreu i rendit në vend shmang përgjegjësi nga vetja. Muhamet Rumbullaku ishte sot në Komisionin e Sigurisë për të dhënë shpjegime mbi sulmin kibernetik ndaj sistemeve të policisë, por opozita kërkoi që kreu i policisë të jap shpjegime edhe për ngjarjen e rëndë në Don Bosco. Deputeti demokrat Ferdinand Xhaferaj u shpreh se nuk mund të mbyllen syt para kësaj ngjarjeje dhe të kalohet sikur nuk ka ndodhur gjë. Në të njëjtën linjë ishte edhe Ervin Saljani, por majoranca më njëherë mori në mbrojtje drejtorin e policisë. Tonin Gogu dhe Xhemal Qifalia nisën sulme dhe akuza duke i dhënë mundësi Rumbullakut të devijojë, dhe ashtu ndodhi. Ky i fundit nuk dha asnjë përgjigje, por tha se është i gatshëm të vijë sërish në komision, por edhe pse ai duhet mbajë përgjegjësi reale për atë që ndodh me policët. Rumbullaku ju akorrye mediave, ai u shpreh se jo çdo gjë që del në media është e vërtetë. 32 vjeçari Lear Kurti mund të ketë pasur precedent penal në të shkuarën, ama e meritonte që sot të ishte në jetë. Ai mund të jetë arrestuar një herë në të shkuarën për posedim të lëndëve narkotike, por kjo nuk e bën as kriminal siç policia e shtetit donte ta bënte, as nuk e dënon me vdekje. Lear Kurti sot duhet ishte ngritur për të nisur një ditë të re, kërkonte mundësi për jetën e vet, e pse jo, të postonte një foto të re, optimiste në rrjetet e veta sociale. Kurse si fotoja e fundit e një 32 vjeçari, nuk duhet ishte ajo që Sali Berisha postoi 2 ditë më parë mbi një krevat spitali i vdekur me pranga në duar e trup të nxirr. Lear Kurti vdiq në duart e policëve. Këta të fundit japin
deklarata kontradiktore. AMP mundohet të fshehë faktet, ndërsa opinioni publik është shokuar. Një i rivdiq, për fat të keq nuk është i vetmi që ka humbur jetën në të tilla rrethana. Më 8 dhjetor 2020 policia vrau një 20 vjeçar, të parë matosur, ndërsa vraponte të futej në oborrin e shtëpisë së tij. Edhe ai po u ikte policëve? A thua edhe Klodian Rasha i kishte fobi policët, si edhe Lear Kurti? Pse vallë? Në gjithë botën policia është mbrojtësi, shpëtuesi, aleati i jetës tënde, edhe atëherë erdhi veliu entko, përdori çdo makinacion të mundshëm për të fshehur të vërtetën dhe për të bërë fajtor viktimën, por nuk ja doli. Një tjetër i ri vdiq. Më 15 maj 2020, opinioni publik sërish u shokua nga dhuna ushtruar nga policia mbi një 15 vjeçar që kishte dalë me biçikletë të merrte ajër te kodrat e liçenit. 15 vjeç. Djaloshi u rra barbarisht dhe u trajtua si një kriminal ordiner. 2 ditë më pas, famkeqi Ardi Veliu, shefi i madhi i policisë, doli e tha se djaloshi ishte biri një nëne të përdalë që postonte foto me pistoleta në rrjete. Kriminalët brenda policisë sërish donin të bënin me faj viktimën, por përsëri pa sukses. Fotot që u referohej Ardi Veliu i përkisni një sekuencë filmi. Turp, kësaj herë 15 vjeçari ishte më me fat, jetoi, ama u traumatizuar për gjithë jetën. Kreu i grupit parlamentar demokrat Enkelej Dalibeaj ka kërkuar nga mazhoranca që të pranoj paketën e propozuar prej tij për dekomunistizimin. Gjatë një takimi me shoqërinë civile, ai tha se hapja e plotë e dosjeve nuk mjafton, por duhet që të shkohet më tej dhe të përjashtohen nga funksionet ata që i kanë shërbyer sistemit komunist. Alibeaj përsëriti se askush që ka qenë persekutor apo bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit nuk mund të jetë në poste publike. Grupi i tij ka dorëzuar në parlament një paketë me disa ligje, por mbetet të shihet se sa do e pranoj mazhoranca. Socialistët edhe hapjen e dosjeve e pranuan vetëm në momentet e fundit, pasi qëllimi i tyre ishte të godisnin metën, mirëpo grupi i Alibeajt u treguaj vendosur dhe këmbgulli që të kemi një hapje të plotë të dokumenteve. Kryeprokurori Olsian Çela ka kërkuar që të zbardhet batërdia me pronat në Bregdet. I gjithë jugu është grabitur nga njerëz me pushtet, por askujt nuk i hyn gjemb në këmbë. E pësojnë vetëm disa zyrtar të kadastrave dhe hipotekave, por grabicit e vërtet janë ata që ndërtojnë hotele e pallate. Në këtë kontekst, kryeprokurori Olsian Çela ka kërkuar nga prokurorët në rrethe që tetojnë me kujdes dosjet e abuzimeve me pronat, duke folur në mbledhjen e prokurorëve ku votua për antarin e ri të KLP. Çela tha se ndërhyrjet në regjistrat e kadastrës janë skandaloze, nuk mund të vazhdohet më me hetime të bujshme që imbulon pluhuri i arresës, duhet të dalin përgjegjësit në të gjitha nivelet, kushdo qofshin ata, edhe rezultatet duhet i bëhen të ditura publikut, theksoi Çela. Mëtej ai u ndal edhe tek pastrimi i parave. Kryeprokurori tha hapur se pavarësisht progresit, fenomeni i pastrimit të parave është rritur dhe duhet të merren masa. Shpreha popullore e Gënjeshtra nuk mbush 40 dite del sheshit i shkon për shtat mashtrimit që kryeministri Rama bëri me gjoja sekuestrimin e tre pallateve dhe disa kateve shtesë të një kulle. Në fillim të muajit shtator, kryeministri Edi Rama që dirigjon gjithë mafjen e ndërtimit në Shqipëri, dërgoi Belinda Ballukun, Ledar Çuçin e kryepolicin Rebani Jaupi, që ka vet firmë ndërtimi për të vendosur shiritat sken krimi tek tre pallate paleje. Më 7 shtator 2022, kryeministri firmosi VKM numër 589 për sekuestrimin e ndërtimeve paleje, objekte e shtesa katesh, nërsa më 18 shtator doli live në media dhe njoftoj se qeveria kishte sekuestruar 3 palatet dhe 4.626 metrë katror të kula syri i Tiranës. Por pambushur 20 dit nga imashtrime e show televiziv që bëri kryeministri, ka dalë në sheshe vërteta, qeveria nuk ka sekuestruar as 1 metrë katror nga këto objekte të ndërtuara paleje, madje po vazhdojnë punimet. Një informacion nga Ministria e Financave ka bërë me dije për pamfletin se në drejtorinë e pasurive të sekuestruara që varet nga kjo ministri, nuk janë të regjistruar 3 palatet dhe 4.626 metër katror të kullës syri i Tiranës, për cilat kryeministri njoftoi me bujë se u sekuestruan, dhe prokuroria e Tiranës pas nisjes e hetimit më 18 tetor për këto objekte paleje, nuk ka gjetur në Ministrinë e Ekonomi Financave asnjë dosje apo dokument që tregoj se palatet janë sekuestruar e kanë kaluar në pronësi të shtetit. Madje as në zyrën e kadastrës Tirane në regjistrin elektronik notarial, prokuroria nuk ka gjetur dokumente që këto objekte i ka marrë shteti, pasi nuk janë sekuestruar. SPA ka përfunduar hetimet për tjetërsimin e pronave në Lezhë, teksa ka bërë kërkesë për dërgimin në gjyq të 11 personave, mes tyre ish kryebashkiaku i Lezhës Fram Frokaj. Gjatë hetimit ka rezultuar se nëpërmjet dokumenteve të falsifikuara dhe veprimeve të tjera të kundraligjshme, është përfituar në mënyrë të paligjshme një sipërfaqe prej 66.000 metër katror tokë në disa zona bregdetare në Lezhë me një vlerë prej rreth 13 milion euro. Me vendimin numër 345 datë 28 korrik 2022, gjykata e posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar
organizuar ka vendosur sekuestrimin e këtyre pronave. Bashkë me Ishkri Bashkiakun Demokrat janë dërguar për gjykim edhe 10 zyrtar të tjerë. Bashkimi në një bashki të vetme i Lezhës, Shëngjinit, Shënkollit dhe komunave të tjera i eci përmbar Frokaj, i cili duke shfrytzuar edhe voton kundër të lezhianëve për LSI-n që të mos i lejonte dalje në det Ilir Metës, i dhan votat si përfaqësuesi PD, por ai ju lëshua pronave. 2 vite më para ju arrestua por i shpëtoi burgut. Mirpo prangat kanë trokitur sërish, duket se këtë herë nuk do ja hedh paq. Cili është fati i Ervis Martinajt, ka vdekur apo jeton, nëse jeton ku fshihet? Këto janë pyetjet të cilave policia ende nuk u ka dhënë dot një përgjigje, edhe pse kryeministri shpreh se shumë shpejt do të ketë një reagim shtërues mbi fatin e tij. Në fakt askush nuk e di se çfarë ka ndodhur, e për të gjetur përgjigje, policia ka zbarkuar sot në ofisin Avdylaj në Shijak. Astrid dhe Jasin Avdylaj janë pyetur nëse din diçka mbi Ervis Martinajn. Kërkesa e marrjes në pyetje ka ardhur nga prokuroria e Kurbinit. Policia ka për kontroll në banesën e tyre ku nuk është konstatuar sendi kundra Shëm. Ne jemi në arrest shtëpie, jemi të monitoruar nga policia, mësohet të kenë thënë ata. Martina i dyshohet të ketë pasur një nga takimet e fundit para se të humbiste çdo gjurmë tek Avdylajt, ndërsa organi i akuzës dyshon se këta të fundit mund të kenë pasur dieni mbi lëvizjet e tij. Astrid Avdylaj është një emër i njohur për policinë. Ai njihet si kreu i grupit të Shijakut në vitin 2013. Ai ishte mes njerëzve më të kërkuar pasi akuzohej për vrasje. Emri i tij doli edhe në operacionin Volvo. Protesta e pedagogëve po vazhdon për të dytën javë radhazi. Ata janë mbledhur sërish sot para korpusit universitar, teksa këmbgulli në kërkesat e tyre ndaj qeverisë. Kreu i sindikatës së pedagogëve Sander Kovaçi tha për mediat se pedagogët po bëjnë një bojkot të plot, 100%, ndërsa paralajmëroi se nesër, ora 11, pedagogët do të organizojnë një forum ku do të përmbledhin idetë protestës. Por pedagogët kanë hedhur një tjetër hap para. Ata u kanë dërguar një mesazh dekanëve në fakultete. Kovaçi tha se ata kanë filluar të kërkojnë marrjen e mungesave me qëllim që të bllokojnë protestat. Por ai i paralajmëroi se ata do të përgjigjen për të gjitha veprimet. Në një rastësi të çuditshme, në të njëjtën ditë në Prishtinë u publikua një shkrim i cili kishte të dhëna shumë të rezervuara mbi disa takime të Donika Gërvallës në Shkup dhe në Tiranë. Më pas, ky shkrim u publikua në shumë media shqiptare, si dhe u komentua me detaje nga mediat serbe, të cilat e kanë titulluar Skandali diplomatik i Donika Gërvallës. Shkrimi duket se është hartuar nga një dorë PR-i, e si rastësisht Edi Rama, Aleksandar Vučić dhe Zoran Zaev kanë një këshilltar imazhi që është Tony Blair. Media që ka botuar e para e prish frazën rastësi e çuditshme. Pasi bëhet fjalë për median e drejtuar nga Batona Xhiu, njeriu i afërt i Edi Ramës dhe kundërshtari i ashpër i Albin Kurtit. Shkrimi në fjalë është një pamflet që e kritikon Donika Gërvallën për amatorizëm, pa aftësi e gjëra të tilla. Kritik që nuk ka asnjë problem, pasi Gërvalla realisht ka shumë gjëra për t'u kritikuar, por më pas shkrimi ka një pjesë që krijon mjaft dilema. Ai thekson se ministri i jashtëm e Kosovës ka shkaktuar një incident në takimin që ka patur me Zoran Zaev, kur ky i fundit ishte kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Gërvalla theksohet në shkrim i ka kërkuar Zaev të mos përfshi në Ballkanin e hapur, madje e ka kërcënuar se nëse e bën këtë gjë, do kesh punë me ne. Të thuhet e ka bërë duke ngritur zërin fort, e çuditshme si frazë pasi nuk duket si frazë diplomatike. Megjithatë, vjen shkrimi, Zaevi është përgjigjur shkurt se nuk lejon që dikush t'i përtas në zyrë, e kështu takimi ishte mbyllur. Më pas shkruhet se Gërvalla ka folur me ministrin e jashtëm shqiptare Ulta Gjaçka në telefon, dhe i ka bërtitur ai sa Gjaçka i ka hequr nga veshit telefonin dhe e ka lënë në tavolinë, por pa ja mbyllur. Pra, shkrimi ka aq burime të nivelit të lartë, sa flet nga paradhoma e kreut të qeverisë së Shkupit apo e shefes së diplomacisë së Tiranës, e nuk duket se kemi të bëjmë me info të marra lehtësisht nga këshilltar, pasi janë në diskutim biseda apo takime kok më kok. E kështu, duket qartë se kemi një përpjekje të hollë PR-i për të njollosur publikisht Donika Gërvallën. Kjo përpjekje e hollë, sipas gjasave, është hartuar nga dora e përbashkët e imazhit të Ramës, Vučićit e Zoran Zaev, pra dostat e Ballkanit të hapur, vetëm lecokan punën për bizneset apo tregtarët, siç thon, por bëjnë edhe fletrufe intrigat të përbashkëta ndaj kundërshtarëve. Sulmi ndaj Gërvallës nuk se s'ka sens për ata që e bëjnë, pasi ministrja e jashtme e Kosovës dhe Albin Kurti janë të mbrojturit e Gjermanisë në Ballkan. Përfshirja e Tiranës zyrtare në këtë intrig është një dirty business i niveli të lartë, pasi nga ana tjetër, Rama bën si patriotë i angazhuar kundër Dick Martit. Nëse Ultës i ka mbetur hatri me të përtitmen e Donikës, le ta thot publikisht dhe njerëzit ta marrin vesh për këtë, që nuk duket se ka qenë thjesht një sherr mes grave, ose Batoni në ekselencën e tij analitike të kësaj loje të fëllisht, përse nuk ka kërkuar qëndrimin e ministres së jashtme të Kosovës për të përballur dy burime, siç e do gazetaria, vrimat e kësaj loje janë më të mëdha se sa kullesa e makaronave, veç se është loje rrezikshme, sepse është Beogradi në mes.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka refuzuar thirrjet që vijnë nga SBA dhe BE, duke e bërë të qartë se nuk do të ketë shtyrje të afatit për targat. Duke folur para mediave pas samitit për Ballkanin Perëndimor, kreu i qeverisë kosovare tha prerë se afati s'ka dalë më 1 nëntor dhe nuk do të ketë asnjë kthim pas. Ai më tej u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të përkatësisë serbe që ta shfrytëzojnë kohën e mbetur për të kthyer targat ilegale në RKS. Fushata vazhdon përmes mediave, takimeve me të gjithë aktorët që targat RKS të shtohen e ato KM të hiqen. Ne bëjmë më të mirën e mundshme duke mos kursyer energji. Këto nuk janë masa kundër serbëve, por për serbët jemi të interesuar që të gjithë të jemi të barabartë. Nuk është as akmarrje, as inat e as urrëtie, por zbatim i ligjit. Por aleatët e partnerët tanë japin sugjerime, ne i marrim ato shumë seriozisht dhe i analizojmë me kujdes, shtoi Kurti. Zyrtarisht, kryeministri i ri i Britanisë së Madhe është Rishi Sunak. Sunak ka marrë sot bekimin e mbretit Charles në Buckingham Palace. Zgjedhja e Rishi Sunak në krye të Britanisë vjen pas dilemës së mbijetesës së partisë në pushtet, ose do të unifikohej, ose do të zhdukej nga skena politike. Ish-ministri i financave pasoi Liz Truss dhe do të hyjë në Downing Street më pak se 2 muaj pasi humbi garën me paraardhësen e tij. Konfirmimi i Rishi Sunak dhe kthimi dramatik i ngjarjeve në politikën britanike do të thotë se ai do të jetë kryeministri i tretë i Britanisë në 7 javë, duke ja kaluar edhe Italisë. Është e paprecedent për politikën britanike. Ardhja në kryet e ekzekutivit britanik të Rishi Sunak përfaqëson disa gur kilometrik. Ai do të jetë kryeministri i parë me origjinë indiane në këtë post dhe është i njohur për pasurinë e tij, dy fish më të madhe se mbreti. Sunak do të jetë edhe kryeministri më i ri britanik në moshën 42 vjeçare, madje më i ri se David Cameron dhe Tony Blair. Ai ka lindur në qytetin e Southamptonit në jug të Anglisë dhe është djali më i madh i dy prindërve me origjinë indiane, babai mjek e nëna farmaciste. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni është drejtuar sot dhomës së deputetëve, duke kërkuar votbesimin e tyre. Meloni foli për afatet e ngushta për formimin e qeverisë, duke pretenduar unitetin e qendrës së djathtë dhe duke theksuar se si Italia nuk mund të humbas kohë në situatën aktuale ekonomike, por ajo në këtë fjalim ka shuar të gjithë dilemat. Meloni etiketohej si një pasuese e fashizmit, por ajo në fjalimin e saj ka thënë prerë se nuk ka asnjë simpati për të. Nuk kam ndier simpati apo afërsi ndaj regjimeve antidemokratike, për çdo regjim, përfshirë fashizmin, tha Giorgia Meloni. Nga ana tjetër, ajo e bëri të qartë se qeveria e re nuk do të ndryshojë politikën sa i takon luftës në Ukrainë, pasi do të jetë kritike e Rusisë. Ata që besojnë se është e mundur të tregtohet liria e Ukrainës me paqen tonë mendore, e kanë gabim. Do të përkeqësojë problemin duke i hapur rrugën kërkesave dhe shantazheve të mëtejshme me rritje të energjisë në të ardhmen, edhe më të mëdha se ato që kemi njohur muajt e fundit, tha ajo. Aplikacioni WhatsApp ka dalë jashtë shërbimit mëngjesin e sotëm. Përdoruesit raportuan se nuk ishin në gjendje të dërgonin apo merrnin mesazhe. Down Detector, një faqe interneti që gjurmon ndërprerjet në internet në të gjithë globin, tregoi një rritje të shpejtë të numrit të përdoruesve që raportojnë ndërprerjen e WhatsApp. Përdoruesit ankoheshin se mesazhet e tyre nuk dërgohen. Pas rreth 2 orësh bllokimi, rritja u kthye në normalitet. Bet kompania reagoi, por nuk dha një arsye se pse pati një ndërprerje. Nga ky problem u prek edhe Shqipëria.